këtë betejë fituar. Betejë tjetër tash. Në radhë parë unë doja një falënderim për gjithë antarësinë e PD-së Degës Durrës, për mbështetjen që më kanë dhënë. Natyrisht është një obligim ndaj gjithë kësaj antarësie që neve të bëmi gati për betejën e radhës, betejën e datës 6 mars, ku unë besoj që të gjithë bashkë neve do t'ja dalim. Bashkia do t'i kthehet qytetarëve, bashkia do t'i kthehet rregullit, do t'i kthehet rendit, do t'i kthehet zhvillimit të qytetit. Këtë kisha për pjesën e parë. Falenderoj nga zemra. Gjithashtu edhe. Sa të vështirë është kjo betejë 6 mars? Betejë 6 marsit është një betejë e vështirë, neve këtë gjithë e dimë, për shumë faktor, por unë jam shumë optimist. Jam shumë optimist dhe këtë optimizëm e kam mbështetur në entuziazmin që neve kemi për pjesën e strukturës në këtë procesin e mbështeti. Entuziazmin e kam të qytetarët gjatë gjithë kësaj periudhe para elektorale që neve kemi qenë në kontakt. Këtë mbështeti e shof tek njerëzit e thjeshtë, të cilët realisht i ka ardhur shpirtin më të hundës në mënyrën se si janë drejtuar në këto 22 vite dhe unë kam shumë shpresë që ka ardhur momenti që Durrësit bëjë ndryshimin e madh. Kjo zgjedhje që neve bëmë në përmjet primareve është diçka që realisht u realizua për herë të parë, por si që juve e pati ishe një proces transparent, ishe një proces i vërtet, ishe një proces ku të gjithë antarësia erdhi dhe u shpreh me votë për atë që ato mendojnë që do t'i çojë në fitore në zhvillimet e ardhshme që kemi në datën 6 mars. Duhet thoja, falenderoj në mënyrë veçantë edhe konkurrentën tjetër, Silvia Gjepali, për garën fair që neve zhvilluam së bashku. Dhe kjo ishte në ditën e diellit për të gjithë ju. Faleminderit. Shumë faleminderit juve. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.